Është pak edhe subjektive dhe personale, ëh, normale me frikrat. Ke pasur cili ka qenë personi më i friksuar dhe për çfarë kishte frikë përveç pjesës së, do të thënë çfarë përfituronte ai që mund të ndodhte? Kam fluturuar, un kam kohë që nuk merrem më me fluturime dyshe, por në atë kohë që bëja fluturime, mbaj mend me një stewardess të Albania Airlines-it, erdhi me grupin e vet atje dhe ishte të mërshme në ajer, kishte frikë, i thuaj unë ti edhe në kabinë pilotimit. Po një stewardess që kishte frikë të hidhej parashut. Po nuk do të thotë gjë fare, sepse është tjetër sensacion, tjetër ndjesi, kur ti je në kabinë nën presion ajri, është njësi si kur jemi në këtu. Kështu që nuk e ndjen. Po çfarë ndjen një person i cili hidhet me parashut, që është një emocion ndryshe? Jo, dhe kemi, janë dy lloje, se po, fluturimi që bëjmë ne është fluturimi që është linear i qetë, pra ti del me vrap nga mali dhe nuk është të bën sfidën e hedhjes nga avioni. Hedhja nga avioni ka atë që ti në 30-40 sekundat e para ti je në hapësirë, në rënë të lirë, deri në momentin që ty të hapë instruktori parashutën. Parashutën, po. Ne këtë gjë bëjmë Gjirokastër, si kemi filluar ta bëjmë si event. Në Gjirokastër, u shio dhe kalaja aty. Dy herë në vit, ku kanë kohë të shiojnë kalan ata, se që shuojnë? Në hidhen nga lartësia 3.000 metra, dhe ti ku hidhesh nga 3.000 metra, ti i shikon dy majat e maleve, pra vargmalin e malin e gjërë dhe edhe vargmalin e Çajupit, i shikon si kodra, si dy pika, dhe kur vjen poshtë pasaj ato janë të lumtur kur hapen vele, sepse e kanë atë. E kanë harru fare kalan me e panga të. Po, është shumë e bukur dhe kjo, pra sensacion interesant. Kemi dy, po, ne jemi zgjeruar me dy eventet forta, pra me fluturimin nga fluturimin e lirë që është në dy pika në verë, në Vlorë dhe në Llogara, dhe me fluturimin nga avioni që po e praktikojmë në Gjirokastër.